Pas disa kronikave të TV1 Channel dhe medjave të tjera për stoqet e mbeturinave në rrugët e njësisë administrative të Rrethinave, duke filluar nga Dobraçi, më në fund ka filluar puna me përqendrim për pastrimin e tyre. Prej dy ditësh është ndërhyrë në gole me Dobraç, edhe në dy ditët në vazhdim do të ndërhyhet në Grudën e Re dhe Gucin e Re, thot inspektori mjedisit në njësinë administrative Rrethina, Agron Sadiku. Thot do të përfunoj komplet total golemin, si më kam jetë edhe pik, edhe pika i këto në rrugën nacionale si vazhdojnë ashtu për numrapa, edhe do të fillojmë me Gruden. Gruden në rruga vinotekës, si janë dy problematikat kryesore. Edhe një pik kam një guci. Sadiku paralajmëron se është programuar që të vendosen edhe kamera vëzhguese pranë këtyre pikave, pasi nuk mungojnë rastet, kur edhe nga qyteti i sjellin beturina dhe inertet në rrugët e njësisë administrative Rrethina. Power vinë për gjithë kajtë dhe për qytetit. Vinë kamion qina, vinë i hedhin natën se din se power nuk ka shkurkosh. Ne nuk muna me lanë loje, nuk muna me lanë polic, nuk muna me lanë polic bashkja të tanë ditën bastinve. Kja punë besej si do të zilet, se do të vëmë në për pikat zeta, se këta quen pikat zeta, ku mushen, do të vëmë kamrat. Dhe ati, ata do të gjobitë, s'ka rrugë tjetër. Se ta din një gja, se pa u gjobitë, gjoba me vogra 300.000 lek. E të thirin mene se nuk është i vogër 300 lek me pagu i gjobë. Sa të kënë mundësit në animojnë edhe të animojnë, të frenojnë edhe atë tjetërin për mos me që ati, që është dëmë gjdo personit. Sadiku thot se bashkia e Shkodrës ka bërë të mundur kohet e fundit që të shtoj edhe numrin e kontinjerve. Ndaj i bëhet thirrje të gjithë banorve që t'i depozitojnë rregullisht mbeturinat dhe të mos hedhin inerta apo mbetje bimore. Ai kujton se një ton mbeturina për t'i evaduar kushton 1500 lekë të rinj, ndaj secili banor duhet të jetë i ndërgjegjshëm për këtë kosto që rritet duke i hedhur mbeturinat vend e pa vend.